i kalon profesionistët dhe ndërhyrjet, pastor. Kush? Dhe duhet ta mendojnë kur i personalizojnë situatat, pavarësisht se ti shkon në front shërbime si profesionist, edhe agresori ty ta kthen në një mënyrë tjetër. Ato do të shkemi bashkë pastaj. Dhe ti nëse je si profesionist, si punoj social vetëm pa mbështetjen e institucioneve tjera, ç'a do bësh? Do të thotë pra po them. Mirë, ky pastaj është, ky është pastaj shkeni. Është një gjë që duke thënë po bëj. Ky është, ky është një rast i korrupsionit, do të besoj që ndodh. Prandaj e pyeta ministrin dhe tash, prandaj e pyeta ministrin. Prandaj dërgojnë dhe profesionistët, prandaj nuk bëhet identifikimi i këtyre rasteve. Mos pa shpjegov vetëm me besimin fetar. Se vetëm atë shpjegimi jep. Tani për për të tjerat shpjegojnë të tjerët. Unë këtu për teolog jam këtu. Je për Zotin. Për tjetër gjë. Po. Nëse më ftu për tjetër gjë. Edhe tani shiko, babai i rilindjes tonë Sami Flashri, kur e ka përmendur... Mos ma përbëth nga emër rilindje se unë nga troa, ne këtë jo, kuptojmë. Po ne politikës po the rilindje... Po, ajo është shumë më madhe se sa këto. Mendojnë edhe babai në tjetër. Po. To janë shumë të vogla në raport me ata. Në raport me... Jo, Sami... E ka për Sami Flashin, po. Që ka thënë, po e mërë vetëm atë frazën që nëse do të mbjellësh për gjithmonë mbjell arsim dhe kulturë, jo vetëm arsim dhe kulturë, dhe kultura i përfshin të gjitha. Tani, unë i mshëj prapë procesit të edukimit, që e cega. Pa një shoqëri ku në qeliza të edukohet. Shiko, po më një rast specifik. Problemi i divorcit. Ne themi divorci është zgjidhja. Po. Është zgjidhje e problemit fundit. Më falë, është zgjidhje në kulmin e problemeve vjen zgjidhja që është divorci. Do t'jemi në dakord këtu. Tani, Malajzia... Kur jem pas murit, po, dhe ke Malajzia, i derë që mund të hapësh dhe dalësh është zgjidhje pa tjetër. Falë, Blendi, Malajzia bori një studim. Po. Shkoj divorci deri 30% e popullatës. Po. Dhe doli në konkluzion. Tha, shiftet janë të pa edukuara para martesës. Dhe bori e bori sistem. Edukimit do i bëjmë? M'fal, po m'fal një eksperiencë. Jo, cilë, jo i familje të shkëtojnë fëmijët 16 vjeç. Marë një eksperiencë bukur, pak rëndësi janë se ku është në cilin shtetë. Dhe bëri është studim aktual dhe nxori certifikat për ata që do të martohen. Para se të shkojnë të martohen. Çka korrupsioni bëhet tu të shkosh të lutesh më martu të japi certifikat ai. Pa 50.000 lekë sa e për certifikat. Ne po shtuam sistemin. Më fal. Kur mendoj dhe do të thot, po kur do të thot, ama certifikatën e jepte, po themi, ose një teolog i ndershëm ose një pastor i ndershëm. Nuk i lehej të të korruptojmë. Lare, më dhe dhe një. Do i korruptojmë dhe. Po e hape, po ti. Po që e këtu për të marrë letra, po këtu. Edhe atë më zhapë, se gjunapë, se është drame madhe. Kam diçka që e kam, mendoj që është rëndësishme, se ndonjëherë fokusohemi vetëm të dhuna, edhe mendojmë që këto probleme nga vetëm nga dhuna, apo mos funksionimi i familjes, po gjithësi, nuk është mund të jetë dhuna. Ndërkot se kam shumë... Ora mund të jetë dhe dy njerës, se s'kanë më qithon njëri tjetëri, dhe tani... Po, po, prandaj vë theksin që... Atë shumica atyre që shkojnë në këto lloj divorce, si thonë juve, ata nuk rrihen. Nuk? Shumica atyre që shkojnë në këto lloj divorce, si thonë ju, nuk rrihen. Zihen për pasurinë. Jo, jo, unë mendoj, shikoj se është për ditë. Për ata që rrihen dhe nuk shkojnë atje. Unë e shoh për ditë dhe është ulur tempi i agresivitetit në divorce. Dhe këtë ja u them me bindje nga 10 raste që shoh në muaj, nuk i kam të dëgjuar, i kam të prekura. Por që është ulur tempi i agresivitetit, kjo është... Dëgjoj, tempi i mënyrës vjetër të menduarit është ulur në çdo gjë. Absolutisht, ama vijon të jetë dramatik në raport me fqinjet, se s'po e marr me tjerë. Kjo nuk e përjashton. Po e marr me fqinjet Valbona. Domethën, Italia e Jugut dhe disa zona të Greqisë kanë pasur njësoj si ne këtë mënyrë të menduarit, se kanë mësuar. Ne kishim divorce me agresivitet gati 80%, sot nuk i kemi ashtu. Janë ndryshuar raportet, divorce me agresivitet, me konfliktet mëdhaja, mund të kemi 30-40% divorceve. Kështu që kjo është pozitive, do thot njerëzit janë ndërgjegjësuar, ka nevoj akoma ndërgjegjësohen, pa dyshim, ka nevoj për kohë po, vlen kjo emisioni që po bëjmë po, këto fjalet që u thanë sot po, të gjitha vlenë. Ka nevojë shoqëria për kohë. Sa vite kemi që jemi në tranzicion? Sa vite kemi që kemi ndryshuar nga diktatura në demokraci? Tash njeriu nuk ndryshon sot e nesër. Tani vetëm një gjë Valbona, se po thua që ka ndryshuar, po në qoftë se unë cilë një statistikë të vrasjeve të grave, nga burrat, po flasë, në këto, 90% të rasteve janë gjelozira që nisen nga fakti që grua është pronë e ti. Tani, të futemi në një gjë që kisha më rak të thosha, të shëndeti më ndorë, se shumë rëndësishme... A, problem vete, përse jo, Shqipëri. Është problem vete, po janë shumë të lidhura gjërat. Nëse folëm edhe për këtë rasin që folëm sot, dhe thamë që mund këtë pasur problematikat shëndetit më ndorë,
ju lutëm, dhe kjo është një apel për të gjithë. Referoni problematikat e shëndetit mendor, mos i mbani brënda shpis. Njerëzit duhet kuptojnë që shëndetit mendor është shumë i rëndësishëm se shëndetit fizik, se nëse shëndetit fizik dëmton vetëm personin që e ka atë problem fizik, shëndetit mendor mund të na çojë deri në problematikat e tilla që mund të na dëmtohet gjithë familja. Mjafton të jesh pak i vëmendshëm rrjetet sociale, dhe të kuptosh se në çfarë niveli është problemi i shëndetit mendor të njerëzit, në mënyrë se si të komunikojnë. Kjo është edhe një thirrje, edhe një ftesë ndoshta për të gjithë, edhe për ju që jeni në studio. Javën tjetër është java e shëndetit mendor, java evropiane. Ne vizitohemi dhe ne. Nga 13, të lutem, nga 13 deri në 19 maj është java evropiane e shëndetit mendor. Në datë 13 maj tek Sheshi Italia në orën 5:30 organizojmë një aktivitet ndërgjegjësues për shëndetin apo vetëm mendor. Aktivitet ndërgjegjësues dhe për herë të parë na bashkohen dhe presidentët e psikologëve të gjithë Evropës në këtë aktivitet. Kështu që problemi me shëndetin mendor është stigma e shoqërisë, frika e familjarëve për ta thënë, bindja e familjarëve që është nevrik, po s'ka probleme, problemi tjetër që donë ka nga stresi, ndërkohë ai mund të ketë probleme. Të gjitha këto na ndihmojnë që të ndryshojmë qasjen mbas pandemisë në Shqipëri. Në përfshatra gjeja njerëz që ai i rëndon fshatit thotë shiçmendur se i vënë atë etiketën direkt dhe thoshin nuk e marrin qytet, familja rrin qytet dhe ka mbyllur në fshat se turprohet qytet. Po sa familje ke sot? Edhe disa kishte apo jo 1-2 në çdo fshat. Po sa njerëz ke sot që punojnë në administratë, që punojnë në institucione të rëndësishme, që punojnë brenda televizioneve, që kanë probleme të shëndetit mendor dhe nuk i thon këtë dhe nuk i referojnë se kanë turp. Ka ardhur momenti, nuk merr dot box pop për sheshin Skënderbej, se dalin para kamerës dhe nuk është turp, nuk është turp të jesh i smur nga diabeti, nuk është turp të kesh një problem të shëndetit mendor. Ska turp. Ska po hajde bini. Do ta zgjidhim, do ndryshojmë qasjen e njerëzve, të menduarin e njerëzve, krahasi problemeve të shëndetit që njerëzit i referojnë. Krahas rëndësisë së shëndetit mendor për mua është diçka shumë e rëndësishme që për t'ju bërë një apel gjithë prindërve. Mësojni fëmijët tuaj, kryesisht vajzat, që nëse nuk ecën, qoftë një marrëdhënie emocionale në rinin e tyre apo qoftë një martesë, t'i ofrojnë mbështetjen që të kthehen pranë, që të kenë gjithë mbështetjen e tyre. Rrethi vicios dhe ku viktimat shpesh herë bien prej dhunës, abuzimit dhe mbeten po prapa ty, është sepse familja nuk i ka mësuar që të mos pranojnë atë që nuk është e drejtë. Pra, prindrit, kryesisht baballaret dhe nëna, duhet patjetër... Tani, të bëj një objekcion të vogël këtu? Po. Sepse një pjesë shumë e madhe e familjeve shqiptare vijojnë të kenë ndet njëtin mentalitet që gruaja shkon ke burri dhe e siguron burrin, duhet... që gruaja nuk është e barabartë me burrin, që gruaja nuk punon si burri, madje gruas vajzës në Shqipëri nuk i jepej pjesë trashëgimie sepse mendonte që e ka ke burri. Po e çove vajzën të barabartë te burri, në kuptimin të njëjtin shkollim, të njëjtin formim, i drejtohen kryesisht. Ka një shprehje që thotë vajza lind në shtëpi huj dhe shkon në shtëpi vet. Shiko, e çon shtëpinë vet atje. Po. Për këtë arsye po i drejtohemi një apel gjithë prindërve. Mësojeni vajzat që të mos pranojnë atë që nuk është e drejtë. Nëse nuk janë qoftë të lumtura, nëse nuk janë viktima të abuzimit, t'i ofrojnë mbështetjen e duhur në mënyrë që ata të kenë gjithë mbështetjen për të marrë vendimet, të cilat janë më të mira për ato. Kjo është shumë e rëndësishme. Nëse kanë mbështetjen e familjes, njëri nga aktorët kryesorë që të mbështetin një proces shërimi është familja. Edhe ky proces do jetë më i lehtë, edhe viktimat do jenë shumë herë më të pakta nëse paktë njëri nga ato. Problemi i shëndetit mendor. Jo, çdo krim është mungesa mbështetjes. Jo, është mungesa e njerëzve të cilët vetëm edhe një apel kisha për autoritetet. Shpeshherë gratë që divorcohen, gratë që kanë fëmijë në ngarkim, sepse baballarët nuk kanë më të njëjtin kujdes, ndoshta vitet e para, muajt e parë, por më pas, duhet të kenë një mbështetje, duhet të ketë shtëpi sociale të cilat jepen, ose qira të ulta ose pa qira, për një afat. Duhet të ketë vende pune të jenë prioritare për të punësuar, sepse gjetja e një pune nga një grua e divorcuar është 10 herë më e vështirë sesa nga një grua tjetër. Një shoqëri që pranon një grua që është më izoluar, është shoqëri shumë herë më emancipuar se është shoqëri që vlerëson vetëm personin e suksesshëm. Në fakt, të tregohesh i kujdesshëm me doptin është 10 herë më shumë emancipim se sa të tregohesh servil me të fortën. Po, me që po e mbyllim me apele, unë do të kisha një apel ndaj institucioneve qeveritare. Po, edhe unë për institucionet e kisha këtë se shoqërisë. Sepse në qytetet tona ku sundon babzia e përfitimit në çdo gjë, ku është shfarosur dhe shkatëruar hapësira publike, ku janë shkatëruar hapësirat ku fëmit kalonin kohën në mënyrë të kulturuar, nuk ka qendra edukimi, nuk ka qendra kulturore, nuk ka teatra, nuk ka asgjë për gjëje,
por rritet një gjeneratë e cila përtej asaj që ka mundësin për të shkolluar dhe për të formuar mirë, është shumë e dhunshme. Në përlagjet të Tiranës, në përlagjet të qyteteve të tjera, ku mungojnë hapësirat, ku fëmijët ta kalojnë kohën në mënyrë të kulturuar, ku të arrin të kenë kontakt me librin, kenë kontakt me argëtim për një moshë të caktuar. Ata janë një gjeneratë dhunshme, të cilëve nuk do t'i bëj punë as policia dhe as denoncimi i fëmijëve. Duhet të këmbgulim tek edukimi dhe kultura. Atëherë unë falenderoj 7 të ftuarit, 2 lidhjet që kishim, kthehemi në pjesën e tretë. Ali Ahmeti, kryetari i BDI-s, njërës prej partive më të suksesshme në historinë evropiane, në fakt jo vetëm të Ballkanit, i cili fiton zgjedhjet në Maqedoni midis forcave shqiptare që bëri vitit 2002 me 20 vjet pushtet nga 22 vite që ai ka dominuar vazhdimisht skenën politike të Maqedonisë Veriut, ai po garon në këto zgjedhje që do zhvillohen pas nesër me iden prap të një Maqedonie Europiane. Po cilat janë sfidat e ti, me njerë më spotet publicitare.